Советот на Општина Тетово го изгласа предлогот за формирање комисија за промена на имињата на улиците. Касами рече дека има политички консензус во оваа комисија. Според него станува збор за 300 улици и дека овој пат новите имиња ќе ги одобрат и Министерството за транспорт и кадастар. Кеме меркуптиме на дјеца факторве политик, шоќрор, прекачаше кајстерн сишме партијетен тон. Тенгардија име на Крјето комунас, нјандар проблемет кресора цилат и кеми трајтуар ка тен еде каоси на емартиме на ругва, по шум рук, по шум лаѓе, шум вендбаниме мбренда комунас е тоа ска тен па емартиме адекуате. Дуге пасур парасиш кët ситуат, ме njer ngrita një grupune të cilët më shumë se 3 muaj kanë punuar në identifikimin e rrugëve në qytetin e Tetovës dhe si rezultati asaj janë identifikuar gati 300 rrugë të cilat janë pa emër apo me numra apo me emërtime të përkohshme të cilat nuk janë konform ligjit. Në procedurë është edhe miratimi i ligjit për sa edhe une në kuadër të katastrës që parashe obligimin e gjitha institucioneve që të përdorin emërtimet të cilat i përcakton komuna. Kasami vili dhe ka nikullu kujminja votetovo veke se smenet i se nadeva dhe ka komisijata ke gizeme predvit. Mendoj që një pjesë e emrave janë ndruar dhe këto do të merren parasysh, unë besoj nga komisioni, Lenini, Strëshu, Pinxhure dhe disa emra tjerë veç më e ditë janë të ndryshuar dhe ka emra të ri, por me këtë vendim ne do të bëjmë një proces gjithë përfshirës për gjithë Tetovën, thash gjithë ata rrugë të cilat janë identifikuar do të emrohen në një proces transparent. Reagira sovjetnicit od opozicijata, Liridon Diša od grupata sovjetnici na Duj, reče deka Дуи тоа го прави уште од времето на Хазбилика, при тоа барајќи од Касами да ја докаже моќта во владата и да ги одобри овие имиња. Башкими демократик пред интегрими ка бърве се ндрешими на емраве тругве. Ја порта дешмуар këтë, не кеми дак вендими не кшилот комунал, ku janë bërë të gjitha ndryshimet e rrugëve në kohën e kryetarit Hazbilika dhe në kohën e kryetarit këshillit Resi Abdurrahmani. Tani e ka shansin, do të thënë qeveria e re, e udhëhequr nga Vleni dhe Momorovja, të cilët e kanë dot regjistrin qendror, ta implementojnë këtë që është bërë në vitin 2006. Ja ku i keni, nëse i doni mund të hap edhe rrugët, të gjitha i keni të shkruara. Do të thotë kjo është arritur me një konsensus përbashkët mes palëve, mes maqedonëve dhe shqiptarëve. Dhe disa rrugë kanë emërtimet e reja të rilindasve tanë, të rilindasve Maqedonas, me thënë kjo është bërë me bashkëpunim me të dyja palë. I në kutetovskite ulici se ju shte ginosat imiñata na komunističkiot sistem, kako što se Lenin, Maršal Tito, JNA, Strašo Pinxhur, Kiril Pejçinović, 29. novembri, Blagoja Toska i drugi.